U nisa atë mëngjes me një valiqe druri, me një drynë të vjetër të lyer ngjyrë plumbi. Gjerë tek bishni fushës, gjyshja më përcolli, me kokë nga Mekami dhe me vete foli. Në valigje me vete robat kisha marë, dëftesën e shkollës dhe ca fiqjar. Aty kisha ngjeshur dhe zhurmën e lumit, jehonën e këngës dhe ëndrat e gjumit. Më përcolli gjyshja, më puthi te balli, udhë të mbar o birë si kur u qa mali, drita bëftë zoti dhe nxorri 100 lek. Nga shamia e kokës e bërë kovrek. I mora, i struka brënda në një gjep, tani kjo valiqe u rëndua vërtet. Kisha gëzimin se në shkollë do vija, kisha për të marë, po s'kisha ku t'i vija. Të merja këngën, të merja grykën, të merja historin, të merja traditën, të merja urën, të merja shabanin, të merja të qenë, të merja Mekamin, të merja stenomën, të merja moqalin, të merja korien, apo shkaranin. Jo, thash, këto i kam në mendje, dhe mora vetëm avazin e një kënge. Mora përqafimin e hodha mbi supe, u nisa nga dal zhakove tutje. Ktheva kokën pas, si kur harova pa marë, ca poezi që kisha shkruar 2-3 vjetë më parë. Po lej thash me vete se i shkruaj prap, dhe do t'i kujtoj, i shkruaj ndonjë natë. Atje do ketë frymëzime të tjera, shkolle lartë i thonë me të tjera idera. Dhe ashtu ishte, kishte nga të tëra, gjeta dashuri e gjeta këngë, gjeta mal e gjeta fush, gjeta lumë e gjeta erë, por përqafimin e gjyshjes nuk e gjeta asnjëherë.